Në qoftë se ti ki nevojë me largu rrathët e zi që kom pas nevojë unë atëherë, këqyre videon deri në fund. Pyetja që e marr më shpesh është që kom largu rrathët e zi. Unë i kam këto tri produktet kryesore për rrathët e zi. Unë që tash nuk jam e lyme, kom qitë një krem fytyrë, buzët i kom bo dje me lip blush, edhe në fillim dokën që ka që të kuqe, ama tani shkojnë të e marrë ngjyrën tepër mirë, po nejse të vazhdojna ku kem. Po du mi më kallzu mas pare, në që se menani që ju keni mi përdor qëto produkte 2 muj edhe kanë mu largu, atëherë jo. Kjo e lyp një proces, do me thonë vyn kohë, për deri të arrish te rezultati që ti pe don. Përdori me vjet, do me thonë ka ma shumë se 4 vjet që e përdore. Ama unë e kum përdor një tjetër që kanë tamam retinol. Që kjo është prodhimi i koreanëve. Atëherë, në fillim, unë nuk e kum ditë që me përdor dhe e kum apliku të syne qështo. Amo tash, edhe në qoftë se aplikon të syne qështo, do është në masë tepër të vogël, jo në masë shumë të madhe, se është me retinol. Atëherë, më nësh me qitë që kaq. Edhe vazhdon e bën blend. Edhe e bën si lloj masazhe në formë rrethore. Tash mund është me shku edhe te kjo pjesa nalt e syve. Ama dikush për shembull i ka gjenetike që janë problem që i kam unë mu hek, ama mu qëto produkte më kanë ndihmu tepër për mi largu rrathët e zi. Edhe në qoftë se ti ki nevojë mi largu rrathët e zi që kom pas nevojë unë atëherë, këqyre videon deri në fund. Veç këqyre far shkëlqimi jap syve edhe sa dokën si kur mu quq tash prej gjumit. Kjo është ma shumë ti për rrudha. Atëherë, rrudhat i kena qëto, të që ke pjesa qëto, edhe unë këto e aplikoj në qëto në dorë, më qitë shumë, e marrë qështo, edhe aplikoj qështo, të që ke pjesa qëto. Këto më është me apliku dhe të rrudhat qëto, të rrudhat në ballë ku i kene, edhe të këto këto. Po unë po vazhdoj qëto të syne, ja bëj qështo. Edhe preferumja jam janë këto snail, i vendosi edhe në mëngjes edhe në mbrëmje. Do më thonë, edhe kur të bi me flajt i qas, që kur qona prej gjumit i kam vnut. Qështo? Qështo? Okej. Përdori qëto produkte të paktën për një vjet ose 6 muaj. Edhe ki më falenderu ma vonë se unë nuk i kallëzoj produkte në qoftë se s'janë të mirë për fytyrën. Po një sen ta deni që nashta uh, fytyrës tem i kryen funksion qëto produkte, po fytyrës juve jo. Kështu që atëherë është ma e mira me shku me bo analizën e fytyrës te Farma, edhe më falenderu apet si gjithmonë. Unë ju dua, edhe qëto produkte më një me gjithë te Farma. Bye!